Spartak Ngjela bën dedikimin prekës për politikanin e njohur shqiptar. Avokati Spartak Ngjela përmes një postimi në rrjetet sociale ka shprehur ngushëllimet e tij të sinqerta për ndarjen nga jeta të ish-zëvendës kryeministrit Bashkim Kopliku. Mes dhimbjes së madhe, Ngjela shkruan se Bashkim Kopliku ishte një ndër miqtë e tij të vjetër, një burr me kod moral të pacënueshëm. Postimi i plot. Para disa orësh u njoftova se dje ka ndëruar jetë Bashkim Kopliku, ishte miku im i vjetër, inxhinier i talentuar dhe një burr me kod moral të pacënueshëm. I talentuar ajsa dhe i drejt, intelekt i lartë, ajsa dhe me thjeshtësi në sjellje, ministri i suksesshëm dhe i pakorruptueshëm. Me veprimtari të madhe profesionale në Durrës, Bashkim Kopliku ishte themelues dhe drejtues i talentuar i uzinës elektronike në Durrës, që u dha mundësi të gjithë shqiptarve të dilin nga errësira izoluese me televizor të nivelit të lartë për kohën. Bashkim Kopliku ishte shkodran i talentuar dhe intelektuali i nivelit të lartë teorik, që i dha shoqërisë emancipuar dursake gjithçka për modernizimin e jetës së saj. Tani ai nuk jeton më, por burra si ky gjithmonë i mbetet historisë që t'i lartësoj në faqet e saj. Ngushëllimet e mia familjes së tij, duke theksuar, marr edhe un pjesë në pikëllimin tuaj. Spartak Ngjela.